Rikthyem në pjesën e dytë të programit për ditën mbarë, kohë të cilën ja kemi dedikuar mysafirëve tan. Dhe mysafiri im I parë është trajneri kryesor në klubin e madh të Bayern Munichut në repartin e henbollit. Pra është Fadil Kqiku. Është mysafiri im I parë në këtë takim tonin të përditshëm. Ky trajner I minor I henbollit që 20 vite është trajner aktiv në Gjermani, e përndryshe Fadil Kqiku, karrierën e ka filluar në Kosovë, konkretisht në Bozhur të Gjilanit. Ky djalë kosovar është me ne përmes mënyrës virtuale, ku do të na sjellë të veçantat e karrierës së tij në gjigantin Bayern Munich si dhe të tjera detaje nga atje, ku është vlerësuar dhe I është besuar puna me henbollistët e klubit ndër më të mëdhenjët në Gjermani. Mirë se erdhe Fadil Kqiku. Mirë si u gjeta, më mëngjezi, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve dhe të gjithë atë shikuesve tanë që kemi atje në Gjermani dhe gjithandej në botë. Përshëndetje edhe për televizionistë të mirë dhe emisionin Punë të Mbarë. Faleminderit për festën. Na thuaj fillimisht si e kemi Munichun sot? Sot është pak ditë pak më e veçantë sepse është lirë shkak I Krishtlindjes dhe falë zotë që kemi të lirë dhe kemi pak mundësi më shumë të dedikojmë familjes. Atëherë, Fadil, fillimet e tuaja janë në vendlindjen tënde dhe vazhdon të mbetet pjesa më e bukur mbas e karrierës sate, apo jo? Po, është veçantë sepse karrierën pata filluar si në grup moshat e reja në klubin atëheshëm të Gjilanit, të Bozhuri, dhe pata me fatin të luaj edhe në ekipin e partë të seniorëve deri në lojën e fundit ku kina pasur kualifikime për ligën e dytë të Jugoslavisë në lojrat e dyja që patëm në Shkop. Dhe ajo është loja ime e fundit dhe mbetet ende jonë të freskët ato kujtimet dhe ato suksese që kina pasur në klubin atëheshëm të Gjilanit Bozhuri. Fadil, jo që nuk I njofim suksesit e tua, por në base nuk është e tepër të na I thua shkurtimisht. Po, suksesit e mija, si ta shoshë për në Kosovë janë se që isha ndër lejtarit më të mirë në rajonin e Gjilanit, po edhe në klubin e Bozhurit, se në atë kore Bozhurit po I ke pjesë në ligën e dytë, ishte konkurenca shumë madhe dhe gjithë teleshikuset e dinë si ka qenë në henbollin në viteve të dhejta më dhejta në Jugoslavi. Dhe ma të suksesit që këmë pasë në Kosovë, pati dashti dhe talentin që ta zhvilloj këtu në Gjermani, në klubin e njohërët, të atëheshme të mëllë vëtësofet. Ndërsa keni punuar edhe me grupë moshat e reja, Fadil, është për mirë të punosh me fëmijet apo me henbollistë të rritur? Pyetje shumë e veçante dhe pyetje shumë interesante. Si thashë, në karjerën pa të vazhdu këto aktive në klubin me vëtësofet dhe pa të pasë në suksese, mirë po fati të ashtë që karjerën të mbyllë në moshin 23 veçare, përshka këtë një lindimit shumë të rranë, dhe klubin në atë kohë dhe menagerin më ofruan që të punoj me grupë moshat, dhe pata punuar me grupë moshat du me 14 veçare 3 vite, me pastaj me dhanë besimin që të marrë dhe ekipin e parë. Veçantja këtyre është se të fëmijët ka gjithmonë gjithdo dit interesante, gjithmonë treja diqë, dhe shtë të klubi I ekipit e parë apo seniorve ka punë më seriozitet dhe është puna pak më profesional. Base më të veçantë këtë punën me grupë moshat e reja bënë sepse gjithmonë zjerë talent, zbulon fëmi të cilët kanë pasionin për handball, por në base është edhe më e vështirat, veç është kush më mirë dhe kush jo më mirë, të selektosh lojtarë. Po, është... Ku të tregosh rrugën që duhet vazhdojnë me handballin profesional, apo duhet ta kenë handballin vetëm për qefi? Po, shumë këto në Gjermonie dhe këto kushtohet shumë të rive që të mirë në jendo një klube sportive, qoftë handball, basketball, futbol, që të rritë të vazhdojnë me sport. Dhe e veçantja është grupë mosha duhet njëri tjetë gjithë muni pregatitër, sepse janë në atë kohën kur shumë të rritë vinë që të kenë pak si atraksion apo ato dy orë të ushtrime, dhe është pështirë të gjeshë të keshë nuk është edhe e letë si kur të ekipi senjorën. Mirë po, si tash kurreshtja dhe gjërat interesantë që bindë së mi ditë për ditë në ushtrime, është që talentat ne si trenera, apo ne si profesionistët që punojmë ato që ti zbulojmë që jam për të vazhdojnë karjerën, apo vetëm të kënë si reakcion. Fadil, për ndryshë, ke dhe në kontribut të madhe edhe në komtarën në bollit të Kosovës. Keni qeni angazhuar
në shtabin e kombëtares A dhe kryetrener I U18-shave në Kosovë, apo jo? Po, se vërtet, pas rezultatet të suksesme që kom pasur këtu në Gjermani, selektori I kombëtares Ramadani, më zbuloj dhe më ofroj që ti ndimoj kombëtares A në kualifikimet për në kampionat botëror në Portugali, dhe me gjithë dëshirë, sepse unë përcjell shumë sportin edhe henbollin në Kosovë, dhe me gjithë dëshirë pranova ftesën e selektorit dhe u kyqa në kombëtarin A, ku me ushtrime dhe përgatitje që bëra, kem të kënaqur si lojtarët, si selektori, po edhe federata, dhe pas këtyre sukseseve që pata dhe ushtrimeve profesionale që bëra, më dhanë edhe që të jem kryetreneri kryesor në U18 në kombëtarin e të rive. Për ndryshe, Fadil, ka djemë dhe vajza shumë në Gjermani shqiptarë të cilët janë të përfshirë në klubet të ndryshme konkretisht të henbollit, pasi takoni kësaj fushë sportive? Po, është shumë mirë që shumë të rinë nuk janë sikur gjeneratat e para kur kanë ardhur shqiptarë këtu në Gjermani apo në shtetet evropiane. Kujto shumë të rinë kyqe në sport, gjithësisht me henboll, dhe ka shumë të rinë dhe talenta, mirë po ne, unë, personalisht edhe shumë të tjerë që punojnë në këtë profesion, duhet të zbulojmë ata talenta dhe ata të rinjë për posë ushtrimë dhe lojra që bëjnë në ekipe Gjermane që t'je vendosin edhe t'yën për kombëtarin A, ose të për në U18 apo në ekipe të rive. Dhe ne duhet të zbulojmë dhe ka shumë të rinjë, falë zotit edhe shumë mirë është që këta të rinjë po kyqen dhe po vendosin që t'luajnë për kombëtarin tonë. Nëse bën bashkë pra këta henbollist vajza dhe djem që janë në Gjermani dhe në basë dhe në vendet e tjera dhe këta që kemi këtu në Kosovë pra pa I haruar, mund të formojmë një kombëtare të fort si për djem, si për vajzat në henboll? Po, si Federata e Henbollit e Kosovët që po bën punë të sukseshme me angazhimin e të rive që jetojnë dhe e bëjnë veprimtarinë këtu në Gjermani dhe vendet evropiane, si të Kombëtarja e femrës apo edhe të meshkujt, ka shumë ardhje të trive që vendosin të luajnë për kombëtarin dhe kjo është një pozitivitet I madhë dhe një plus I madhë që pse edhe shtohet konkurenca, shtohet edhe cilësia dhe selektorit si të kombëtarja, si të femrës, si të meshkujt do të ketë më vështirë, sepse konkurenca shtohet. Mi po si thash u shmirë që këta të rritë të vinë dhe të njekin sistemin si të Federata e futbolit, që shumë të ri që jetojnë në jashtë, të vendosin të luajnë për kombëtarin dhe do të kemi cilësi dhe atje ku federata, ku gjithë ne henbolldashit dëshirojmë që kombëtarja të vijë dhe atje ku e ka vendi. Për ndryshe, Fadil, viti 2020 pra do të mbahet mend për ndërprerjen e planeve ose shtyrjen e tyre, por si kur për juve viti 2020 ishte ndryshe. Ky vit solli kontratën në klubin e madh Bayern, një kontratë tre-vjeçare me mundësi vazhdimi. Po, nga gjitha e pandemia që ndodhe dhe ndërprerja e kampionatit dhe mos njëri e kur do të filloj, apo si do të zhvilloj, sepse këj kushtu më shumë shëndetit dhe atë, erdhe dhe një pas shumë angazhimeve dhe që dashën ekipe tjera në konsultim me menagjerin edhe klubi I madhë Bayern Müncheni dhe më ofruan një projekt afatgjatë me klubin e njohër, që më dhanë kontratën, kom në shku kontratë 3-vjeçare, me opcion 3+2, që sukseset me qovë se arrihëm, që si shka I dëshëron odhësia e klubit, atëre do të kemë me një projekt në dorë 5-vjeçare, që do të thotë shumë për mua dhe është një privilegjë shumë e madhe, ju vetëm për mua, për gjithë ata sportist, apo që ndjekin këtë profesion, sepse një giganti masi si është FCBayern nuk troket çdo ditë në derë, pa pas rëstatët suksesë, mi po suksesët rëstatët që I kanë kom pasën, bi 20 vjetë këtu në Gjermoni, dhe fati që jetoj me një vend si Gjermonia që suksesët dhe rëstatët vlerësuhën, gjiganti dhe më ofroj këtë projekt që me plët dëshire mura, është një projekt shumë I madhë, mirë po me angazhimin temë dhe të stafit dhe gjithë me udhësis, do t'ja arri, sepse besojnë në punën dhe profesionin tëmë dhe profesionalizmin që bëjt që 20 vite këto. Sigurisht se e kemë nduar strategjin për ta quar këtë ekipë për para dhe për ti përmbushur pritjet e atyre që ta kanë besuar?
këtë punë, po, këtë klub henbolli? Është me, si tash, me një anë janë shumë i lumtur, po me një anë është punë shumë e madhe, sepse vetë emri Bayern München, që ka futbolin, basketbolin, e kanë këtë projekt që dhe handbollin të futin në ligën profesionale, dhe udhëtësia që më ka dhënë këtë besim, unë me stafin tim, e unë personalisht do të mendojmë që do të punoj më shumë se sa normal, do të punoj nga njerë dhe 24 orë vetëm këtë projekt të aqoj atje, sepse besimi që më ka dhënë udhëtësia dhe gjigante FC Bayern, do t'ja kthej, dhe rezultati që do t'ja rrimi, dhe do të shkojmë në ligën profesionale atje ku e ka futbolle dhe basketi. Se mujtë të themë sepse tani jemi në ligat e ulta këtur në Bavari, por projekti që është, e njëta ka qenë edhe me basketbolin, para disa vite, ka qenë ligat e ulta, mirë po projekti a fa gjatë që më ka dhonë udhësia, do të, me punën time dhe vizionit që kam, do të arri që kitë klub do të angriti atje ku udhësia dëshëran. Keni ndonjë djalë kosovar aty në mesin e henbollistëve apo jo, ose shqiptar? Momentalisht jo, por në klubet tjera këtu në Gjermani ka, do shto me kohë dhe në qovë se ngrit me ligrat më të lata, ka mundësi, jom në disa biseda, mirë po këtu është muna pak me letarën nga Kosova, kemi pak vështërsim saj për këtë dokumentat, dhe pajisim me vizë, mirë po unë jo vetëm në klubin tem, po dhe në klubet tjera, kom dimu dhe ndimoj, se mendimin tonë ne që bojmë këtë punën këto si trenera profesional që jemi, mundohme që të rritë kosovarë që kanë talent dhe kanë cilësi, që të vinë çfarë do lloj sport që bëjnë, që të vinë këtu në përëndim dhe të zhvillojnë veprimtarinë e vetë, se me ardhën e tyre të rrive këtu në Gjermani, edhe në shtetet evropiane do të ketë edhe cilësi dhe ngritje, si në gjithdo sport, si në handball, basket, futbol. Mirë po, si të themë, unë jam trener, nuk jam as menager, as nuk jam diqë tjetër, unë munduhëm vetëm që t'i bëj do aranjzhvime, thamë ekipeve që ka talenta, ka të rinë Kosovë, e tjera duhet vetë lejtuar të vendosin, a janë ligë të urta, a ligë profesionale, janë të rritur, mirë po, unë me atë autoritetin që kam, kam pas mund që 4 letarët nga Kosovë, 3 letarët nga Kosovë dhe njën nga Macedonia, që me insistimin apo me këshillat e mija kanë ardhë dhe po zhvillojnë veprimtarin e vetë në përëndim. Dhe këtë do të bëjmë, edhe besoj që mas një viti 2 ose do shta vitin tjetër, do të angazhoj edhe një 2 letarë shumë që përsonë nga Kosovë. Cilë është sugjerimi juaj për të rinjët atje në Gjermani? Atyre që janë dashamirë të handballit dhe të sportit në përgjithësi. Po, shumë mirë e theksova më përpara, shumë të ri e pyqen në sporte dhe kjo është një pozitet shumë i madhë. Dhe sugjerimi ime gjithë atyre të rive që mirën, ose me handball apo sportit tjera, që mos të ndalën rruga dhe vizionit që i kanë, ose gjatë, mirë po ata nuk duhet të ndalën, se në këtë rrugëtim, në këtë karrierë ka edhe më suksese, suksese, mirë po, njëri ju duhet jetë i përqëndruar dhe të jetë mëse në atë drejtim dhe me vizionin dhe tanë që e ka dhe me punë profesional që e bonë, në shtetë evropiane dhe në Gjermani të ofrohet kërki rëstate dhe cici dhe këta të ri, mësë të ndalën, të vazhdojnë punën dhe do t'i arrinë ato qëllime, ato sinime që i kanë. Këtë të thomë, sepse të njëtën e këmë pasë në rastën, shumë rastë e kina pasë, më suksesën mirë po, me arritëm me 5 klubeve me që më shpalë kampion, dhe kjo rrugë 20 vjeqare, edhe njeri duhet nga njëherë në karjerë, edhe nga njëherë duhet të ka batica zbatica, mirë po, gjithmonë të besoj në vetë vetën, dhe rëstatët do të vinë, sepse i kryohet mundësia, shtetet evropiane dhe Gjermania të lejojnë këtë, kur ki rëstatët dhe suksesë. Përmendëm pra disa prej atyre, sigurisht që janë shumë të tjera që mund të flasim këtu së bashku, Fadil, mirë po do të na veqosh për tjetër diçka shkurt për vitin 2020. Çfarë ka ndodhur në karrierën tënde apo në jetën tuaj, duke pasur parasysh që ishte një vit i veçantë? Po, ishte vit shumë i veçantë, sepse, si thamë për para pandemia dhe mos informacionit si do të zhvillojnë dhe prejra ligës, vazhdimi, si kontratat me lojtarë,
gjitha ato plane që i keshëm mirë, po e veçantja për mu ishte se giganti madhë më ofroj këtë projekt që do të realizoj, dhe veçantja është që sportistët në Kosovë po arrin rëstatet e mira, jo vetëm në Kosovë, po edhe në përëndim, edhe kjo më bënd të veçantë. Mirë, po e veçantja është që kjo kulmi ka ardhe që këtë gjigant që madha këtë projekt në dorë, dhe këtë kontratë në 3 vjeçare. Kjo ishte momentalisht viti 2020, për pos gjitha asaj pandemije që ka ndodhe në globin botror, është e veçantja për mua. Po 2020, çfarë pret ju sjell? 2021, ta më fali. 2021 është një kina barë, ka se kanë në planet që i kina ba me udhësi, jonë që 2021 të shpalme, në qofë se liga vazhdon, shpresojmë që pandemija të largohet dhe shpresojmë që të fillojmë. Planet të una jonë që të bëhëm kampion, dhe po pritmi tash të startoj play-offi, dhe jemi shumë të përgatitur, sepse tash përgatitjet nuk i kina ndalur, ka përgatitje individuale, dhe jemi të aqë të përgatitur sa që të filloj play-offi dhe të bëhëm kampion dhe të ngritëm me njëherë në ligën tjetër. Sepse ne si gjigant BayernE i kina ba plane, disa klube tjera jonë kanë probleme financiare, po loj ndryshme, ne si emër i madhë si që jemi BayernE i kina ba planet, kina ba që viti 2021 të bëhëm kampion, të ngritëm me një ligë më lartë dhe të vazhdojmë atë projektin që kemi që më brenda 3 vite që të ngritëm me një ligën profesionale, aty ku e ka dhe vendin. Jemi në vigjilje të ndrimit të motëmoteve dhe kisha dashur një mesazh tuaj këtu në fund të bashkëbisedimit ton. Ju uroj gjithë shqiptarë kudo që janë në botë, programin e 21-shit, televizionin 21, program ju e dhe gjithat atë teleshikus, por në vend që në ti, sportistët të kenë shëndet, lumëtëri i paqë, që të kemi një vit ndryshe, si kjo të harrojmë 2020-ën, shka ki pandemis, të zhvillojmë një jetë ashtu si dojmë, planet e gjithë shqiptarëve të realizohen, uroj që sportistët të kenë sukses e fatë, e palëndime, e gjithë shqiptarëve uroj festat e fund vitit që të kenë paqë, lumëtëri e shëndet. Urime do të keni edhe nga ne këtu në studio dhe gjithë Kosova për të gjithë bashka adetarët të anë që janë në Gjermani dhe gjithë andej. Faleminderit shumë, Fadil, që ishe në këtë bashkëbisedim, ndërsa unë të ftoj të qëndrosh me ne deri në fund të këtij programi, sepse do të kemi edhe materiale dhe biseda interesante edhe në këtë pjesë tjetër të mbetur të programit për ditën e mbarë. Faleminderit për ftesën, punë të mbarë me misionin juaj dhe shëndet ju dhe shërbim.